nuk mund të mohohet se Europa është në luftë dhe hijet e saj detyrimisht qëndrojnë ose përhapen në mbar kontinentin përfshi këtu dhe Shqiprinë. Por në këtë luftë krahas armikut kryesor që janë hordhit barbare ruse që po kryen çdo orë, çdo ditë krime kundër njerëzimit dhe genocid në Ukrainën e lirë dhe të pavarur, hordhit e dyta jo vetëm në Ukrainë tashmë, por në mbar Europën janë spekulantët dhe spekulatorët që duan si shushunja të pasurohen nga lufta. Në këtë kontekst, është në detyrën më parësore të qeverive të vendeve europiane të luftojnë me vendosmëri spekulimin dhe spekulantët. Kohë përpara se të fillonte kjo luftë në Ukrainë, të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë ndërmarrë një seri paketa, një seri masash me të cilat kanë patur si qëllim më kryesor mbrojtjen e qytetarëve të tyre nga spekulimi dhe spekulantët. Sot, Shqipëria ka çmimet më të larta në Europë përsa i përket naftës dhe gazit, ndonëse është i vend prodhues i naftës në sasira të konsiderueshme, prodhues në sasi jo të mëdha të gazit, megjithatë shqiptarët paguajn naftën sot rreth 2 euro në treg, çmim ky i cili është më i larti i regjistruar gjersot në Europë, pavarësisht se rrogat e tyre janë të paktën 10 herë më të ulta se në Zvicër, apo se në Gjermani, apo se në Austri. Ky çmim stratosferik i naftës sot që në burs është 125 dolar fuqia për naftën bruto, nuk ka ekzistuar në vitin 2008, kur fuqia e naftës bruto në burs luhate nga 150 në 200 dolar. E gjitha kjo çmim tërsisht i papërballueshëm është rezultat i një seri taksash të vendosura me arbitraritet dhe në kundër logjik fiskale mbi energjin, mbi naftën dhe gazin. Kështu, sot qeveria ka vendosur përveç të vëshës, aksizës, vendosi dhe taksën e tatim qarkullimit, taksën e qarkullimit, e cila ekzistonte në 70 lek dhe u rrit në 270 lek. Krahas tyre janë vendosur tarifa absurde, madje dhe dyfishue, si tarifa e kontrollit, tarifa e pompës, këto janë të koncesionarëve, po të toleruara plotësisht dhe që i paguajnë qytetarët. Por të mos thanë pastaj 400 lek të vëshëja për litër.
e rëndë është fatura e energjisë elektrike që paguajnë sot qytetarë dhe bizneset. Në këto kushte, Partia Demokratike kërkon me urgjencë heqjen e plot të TVSH-s nga nafta, heqjen e plot të TVSH-s së energjisë elektrike. Së dyti, kërkon rimbursim apo kërkon një bonus për të gjitha familjet në nevojë, shtesë që të përballojnë krizën energjetike. Së treti, kërkon heqjen e taksës së qarkullimit prej 270 lek dhe me këto lëvizje, çmimet e naftës duhet të zbresin në nivelet e vendeve për rreth. Por, me qenë se Edi Rama i pëlqen ta shfrytëzoj situatën e luftës, para se të thotë shqiptarëve si të bënte me Covidin, se do shifni kodra me kufoma, duhet para zgjithash të marrë këto masa të cilat rëndojnë mbi qytetarët shqiptar. Sikundër, në rast se spekulimi vazhdon, ndërhyrja shtetërore direkte në tregun e karburanteve mbetet si ultimum moriens, si masa e fundit që nuk mund të përjashtohet për shkak të luftës. Zonja dhe zotri, e konsideroj të papërgjegjshëm qëndrimin e Edi Ramës dhe qeverisë ndaj kësaj krize. Jo vetëm se kërkon të ambuloj duke mbjellur terror mbi qytetarët me hijet e luftës, duke shfrytzuar hijet e luftës për të mbjellur terror të qytetarët. Por ai, si të keni konstatuar, në mënyrën më të paimagjinueshme, po bën zëdhënsin e kompanive të naftës. Ai është lajmtari i parë i rritjes së çmimeve dhe pastaj spekulantët vazhdojnë me fush të hapur të vendosin tabelat siç duan. Dia e njoftoi për rritjen e çmimeve dhe pompat me shpejtësi i kaluan ato nga 200-210 në 230-260 dhe me radhë. Tani, denoj këta akt të ti, dhe kjo është unike në bot, kreu i qeverisë nuk bën zëdhënsin e kompanive të naftës, në rrasë sa ai nuk ka aksionet të ti në këto kompani. Edhe njëherë, bëj thirje të merren masa urgjente për të mbrojtur popullatës, për ndryshe opozita shqiptare do tjetë në rrugë kundër spekulimit dhe bashkëpunimit të narkoqeverisë